Java e fishtës bëri bashkë në Lezhë studiues, poet, shkrimtar dhe politikan në nderim të figurës dhe kontributit të atë Gjergj Fishtës. Teksa shpreu mirënjohje për punën e atë Gjergj Fishtës, presidenti Meta foli me trishtim për gjendjen në të cilën ndodhet shtëpia e Fishtës, edhe pse është shpallur monument kulture. Meta kërkoi vëmendje nga institucionet për shtëpinë që mbart vlerat e arzakonshme për kulturën tonë. Ai ishte poet, dramaturg, prozator, përkthyes, por edhe kritikator, historian letërsisë dhe estet. Për të, Shqiptaria ishte misioni më fisnik i kombit. Shqiptaria ishte misioni i tij, të cilën na ka lënë trashëgimi dhe prej cilës ne frymëzohemi edhe sot. Por me trishtim më të madh nuk mund të papërmendur edhe gjendjen kritike në cilën ndodhet shtëpia e Gjergj Fishtës. Edhe pse e shpallur monument kulture, edhe pse mbat një vlerë të jashtëzakonshme në kulturën e vendit tonë, ajo ka nevojë për vëmendjen e të gjithëve. Kjo shtëpi është vërtet një përgjegjësi e madhe për të gjithë. Ajo duhet të ketë vëmendje maksimale nga gjithë instancat shtetërore. Duhet të restauruar sa më parë, të ruhet dhe përmbledhet në mënyrë sa më dinjitoze, duke respektuar veprat dhe figurën e Gjergj Fishtës, por mbi të gjitha duke treguar se sa shumë vendi i lirëto dhe i nderon heronjtë e vetë. Gjatë ceremonisë, presidenti Meta dekoroi me çmimin mjeshtër i madh rapsodin popullor Gjon Froku, i cili për 40 vite i është përkushtuar folklorit shqiptar.